Në Shkoder ashtu si në të gjithë vendin, universitetet ka nxjelur dyert për studentët, megjithatë ka patur edhe një bojkot të pjesëshëm të zhvillimit të mësimit, pasi pjesa më e madhe pedagogëve duket se kanë bojkotuar këtë proces. Rektorja Universitetit Suzana Golemi bëri me dije se ato mbështesin kërkesat e pedagogëve për bëri thirrje që protestën ta lënë për një ditë tjetër. Sot t'ia lojmë ditës së studentëve, se ta viti por akademik. Unë jam mbrojtje të kërkesave të pedagogëve. E kam shprehë dhe një intervistë tjetër, ku ka një kërkesë jona e të gjithë rektorëve në konferencën rektorëve për të rritur rrugat e stafit akademik. Qeveria ka pasur arsyeshme 15% të cilët do të fillojnë që në muajin nënor, dhe shpresoj në një debat konstruktiv me qeverinë dhe Ministrinë e Arsimit të arrisim aty ku duhet. Por sot është e mirë se tonë prindrit në njëkin ne, kanë pru fëmijët e tyre me studiu në universitet, ti presim mirë e t'ja lojmë një ditë tjetër. Nga ana tjetër, Peter Saraçi, kryetari I sindikatës së pedagogëve në Shkodër, u shpreh se pjesa më e madhe e pedagogëve janë në protestë dhe nuk po zhvillohet mësim.